فرفض الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. ويوچكني بسوار نسي يبهني تندجوشم اتسني باس هابوه تا إثاروه تا ليبريت أتا تتيو كثين يووه باسي چكني بسوار نموز بسمتار اسي اشتي مونر كيو. پرنده فرفض الله سبحانه نايدين ويوس وكيف تكفرون اسي اشتي مونر چه يو تبني كفر تا مهاني وأنتم تتلى عليكم آيات الله ذا يوفي يلزون في ألت الله سبحانه وتعالى وفيكم رسوله ذا نميزين توا يشي درواري شبتيمي كوهشت ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم أي تسيلي كابت فورت فوشيشم بر في ألت الله أي أشت وذزور نروغن إدريت سيزاكونيشت ديتار تفسيرت detar të komentimit të Kur'anit që quhen mufessirun përmendin atër kur dihet, më thonë se për një numër të caktuar të ajeteve të Allahut subhanehu ve teala dihet mirë se kanë zbritur si pasojë e cilit rast, çka ka ndodhur, cilë është shkaku i zbritjes së një fjale të caktuar të Allahut subhanehu ve teala. Për arsye se Kur'ani familjar siç dihet ka zbritur pjesë pejgamberit sallallahu alejhi vesellem ashtu siç ka qenë në nevojë. Ndonjëherë ka pas rasteve që nuk ka pas ndonjë shkak konkret për të zbritur disa fjalë të Allahut subhanallahu teala, thjesht Allahu i madhruar ja ka zbrit pejgamberit sallallahu alejhi vesellem sepse ato kanë qenë të mjaftuë, kanë qenë të nevojshme për njerëzit asaj kohe dhe për të gjithë njerëzit në çdo kohë dhe në çdo vend. Cili është shkaku i zbritjes së këtij ajeti? A ka ndonjë ndërvijë që ka ndodhur në mënyrë që ta kuptojmë më drejt, në mënyrë që ta kuptojmë më mirë këto fjalë të Allahut të madhruar? Pra, të mos mashtrohemi dhe të ecim pas hapave të i tharve të librit, për arsye se ky është një rrezik i cili do të përfundoj me daljen nga feja. Përmendin dietar të fsirit se një person, një hebre i vjetër në Medin, i njohur me emrin Shas ibn Qais, duke ecë rrugës në për Medine, rastisi në disa njerës të cilët po bisedonin me një atmosferë të mirë vlazërore. Dhe disa prej këtyre njerëzve ishin nga fisi Aus dhe disa të tjerë ishin nga fisi Hazreç. Këto janë dy fiset më të njohura të Medinelive, Medinazve, të cilët kanë qenë në një hasmëri shekullore mes tyre derisa nuk vjen pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vetë bëj vllazërimin mes tyre dhe t'i vllazëroi ata. Dhe normalisht ka pas edhe tre fise të hebreve që kanë jetuar në Medinë, të cilët kishin ardhur nga jashtë nga dishullit arabik, sepse kishin ditur se në këtë tokë do të paraqitet pejgamberi Allahut i fundit dhe kishin ardhur sheku i mëparë për të pritë paraqitjen e pejgamberit të Allahut subhanehu ve teala, të cilin e kishin lexuar në librat e tyre të shenjtë. Dhe shesi habitet kur she i tharë antar të fisit Aus dhe antar të fisit Hazreç, të cilët kanë pas një armiqësi shekullore mes tyre, habitet me atë atmosferë të ngrohtë që e sheh mes tyre, me atë bisedën vllazërore, dhe thotë: për Zotin, për neve nuk do të ketë vend në këtë qytet për deri sa i shohim këta fise të bashkuara. Pra arsye se armiqësin dhe konfliktin mes tyre fiseve, thonë kanë përfituar nga kjo armiqësi pala e tre që kanë qenë qifutët.